disponibil ku me disa çka subvencionoi naftën që e kem përdit. Brenda vetëm një muaj norma e interesit për kredi për buqësi është rritur për 12.9%. Në janar, norma e interesit për kredimarësit në sektorin e buqësis ishte 5.3%, kurse në muajin shkurt ajo u rrit në 18.2%. Ndonë se me një përqindje pak më të vogël, bankat komerciale normat e interesit rritën edhe për sektorët e tjerë. Ekonomistët thonë se kjo praktik është e keqe. Bankat komerciale normal që punojnë mbi bazën ekonomisë së tregut dhe ata nuk kanë as pak thjeshtë mëshirë sepse secili ka interesin e vet, por nëse që qeveria do të ishte dashur këtë drejtim të merr masa që thjesht ketë lehtësinë sidomos tek buqësit. Ndërkaq, nga Banka Qendrore e Kosovës përmes një përgjigje për televizionin, njoftuan se ata nuk kanë kompetenca për ndërhyrje në përcaktimin e normave tarifore dhe se për këtë legj janë në pritje të miratimit nga kuvendi. Banka Qendrore e Republikës së Kosovës nuk ka provën çmimorët e bankave, por zhvillon rregullative për katse në këtë fushë. Ju njoftojmë se BÇK është në pritje të miratimit të ligjit për sistemin e pagesave nga Kuvendi i Republikës së Kosovës. Përmes këtij ligji, do mundsohet që BÇK të japë kompetenca për caktimin e disa tarifave apo pakove bazike që aplikohen nga bankat komerciale. Mirë po antari Komisionit për Buxhet, Punë dhe Transfere Palekaj thotë se deri më tani nuk ka pasur asnjë iniciativë nga qeveria. Kemi asnjë iniciativë nga qeveria apo nga në grupi më i madh parlamentar, por ne si opozitë mendojmë që ka ardhë koha që të rishikohen normat dhe të ulen këto norma që shkojnë në favor të zhvillimit ekonomik dhe kredimarësve. Lidhur me këtë çështje, ATV ka provuar të marrë një opinion edhe nga shoqata e bankave të Kosovës, por askush nuk deshi të prononcohej.